Ani, kjo forma e batutave tua, edhe kjo forma e sarkazmës shëna kjo artë, ne kemi pas shambull kryetari legendar, ma herët, që ka pas një formë të tilë sarkazme. A e kësë gjithë me që lëmë këtë formë për me... Zona, unë e kom marrë shumë seriosisht të duar. Për dalim për i kunder kandidatet mija të e kanë marrë shumë e sportivitet, shumë e relax. Te dhe për shumë ujë ke punu, faktikisht. Prej qërshori, ma sporti, nuk jam dalë kërë, pa da marrë shumë ofer zemër, shumë emocione, shumë seriositet. Nuk e thash, nuk di qka me bon, zgjede tjera, veç me janis me bolon e hajgare. Nuk shpa shkaj ke kështu. Jo. Mora shumë e seriositet e krejt, po nuk e di qka ndodhe. Të shohim tash. Mirë, tash i ke ushtru edhe qytetarët me këto premtimet edhe gjithçka edhe zgjedhjet e tjera mund ndodh befasia kështu. Çka më thon, janë penduar shumë. I kanë rapi shumë. Janë penduar shumë. Janë penduar shumë. E kjo t'ka lëndu ty ma shumë? Edhe ma shumë, kur se për vetin, për mu, personalisht nuk është interesant, vre, unë shkoj atje testanet e mija të ato kasolle që i kom atje, jetoj... Po. Po, po, mëllimin qytetarë, ma shumë për ta ju një ketë se sa për vetin. Po, gjithë se kemi pa edhe komentet pastaj prej qytetarëve, zotë reasoni kështu me...